Mirë se vë takojmë të dashur me Stë Klan Kosovës. Ju uroj një pasdite të kançme gjithë juve që na ndiqni. Në studion tonë do ta kemi një musafir, një djalë super cool, i cili është 23 vjeçor dhe jeton në Gjermani. Ai është kosovar që ka lindur atje, studion inxhinierin mekanike, por formën dhe vëmendjen e mori me hobin e tij që është muzika. Në fakt hobi e ka edhe taekwondo dhe është kogja i suksesshëm edhe në sport, por në muzikë vendosi të bëjë diçka ndryshe. Duke qenë gjeneruat e re, i cili cilë dhe trendet globale dhe duke jetuar në Gjermani, pa plot mangësi të estradës, këngëve të tyre vendore dhe klipeve. Kështu që vendosi me sjell një satir, një parodi, e cila është shumë e bukur që e ka realizu dhe do të flasim edhe për këngën, edhe për studimet atje, edhe për projektet e ashme, pas pak me Blerandon dhe për këngën e tij të titulluar Gjensila. Orana, në fillim na prezenton recetën e ditës, mirë se po takohemi Orana dhe pas ditët kanë edhe për ty. Gjithashtu, receta për sot është paqe këndshme, ka, le të themi, quhet një lazanja e gjelbërt, për shkak se ka brokoli, ka edhe bizele, që i përdorim vazhdimisht se është dhe sezoni i tyre, shu që do na duhen petet për lazanjen, do na duhen një kombinim djathrash, që është mozzarella, është krem e mascarpone, në munges të ti mund të përdorim edhe gjizën pa krip, do na duhet parmezani, gjalpi, bizelet i kam këtu të ngrira, kemi një tuf brokoli, për pak ngjyrë dhe gjithmonë shije do na duhen tomatinat, po ashtu janë në sezon, dhe do shtojmë edhe salc pesto, të cilën nuk e kam nxjerr, por do ta shtoj gjatë përgatitjes. Procedura është shumë e thjeshtë, nëse petët i kemi që duhet i kalojmë përpara në një vlim të lehtë, i kalojmë, nëse janë direkt përpjekje, mund t'i përdorim gjatë shtresëzimit të lazanjes. Ndërkohë përgatisim mbushjen, duke kafërdisur fillimisht në vaj ulliri tufzat e brokolit, të cilat do t'i laj, do t'i coptoj edhe do t'i kafërdis bashkë me tomatinat. Do shtoj bizelet, vazhdimisht kontrollojmë nëse ka nevojë për efekt të kafërdises pak më shumë vaj ulliri, dhe pastaj do shtojmë kremën mascarpone. Gjithë të mbushit do ta përdorim për të krijuar shtresat dhe në fund do të bëjmë një mbyllje të gjithë lazanjes me parmezan, mozzarella edhe arra të bluara. Mrekullueshme. Vetëm 30 minuta në furrë. Recita e mrekullueshme, sot gjitha përbërësit e fantastike, check, shumë mirë, mundën me përdore dhe për festën e Bajramit një gatim shumë i bukur për krejt. Edhe ka ngjyra shumë bukura dhe shije shumë mirë. Qka me gatu për nesër, kështu që për pas nesër të shtunën, kështu që mundeni me pas ide ose në Instagramin tonë mundeni me kontrolu për ma shumë ide recetat të cilat i kemi pas deri tash. Ora e pas ditës, ndiqeni Instagramin dhe Facebookun e emisionit tonë, do të kthehemi pas pak të Orana.